Mungesa e prodhimit të vendas ka bërë që tregtarët në qytetin e Elbasanit të shesin prodhime të importuara nga jashtë. Një ndërto është edhe qepa e cila dikur shitej 1 kg me 80 lekë, ndërsa sot me 150. Brenda një jave, çmimi i qepës është dyfishuar. Sipas tregtarëve, ky fenomen ka ulur numrin e blerësve. Dhe kalojnë e shështrejnë, thotë. Kalojnë. Në shtrejnë, mundohet që të gjejmë më lirë. Katastrofë, 1500, 1600, 1400 atë shumicë. Pse ka shtrejnë? Pse balim porti s'ka veni. Po s'punojnë njeri, kanë ik njerëz i djetë dhe kështë mbatë puna. Nuk ka qep, qepja ka rritje. S'ka, pina importi. Janë stepur nga të shmime. Pa tjetër. Rritje të shmimeve ka prekur gjepat e qytetarve. Ata thonë se e tesa për ta po bëhet e vështirë, po lëmë frigoriferat bosh, shprehen shumica. 600 kg qep. Sa do ham nevën? Miqi ka vajt kasabu. Po do pasim barkun. Po do pasim se do i blejmë, jemi zëru do i blejmë se kemi familjen gjithë. Rritje stratosferë gjitha gjojnat janë. Normal më pak do blejmë, se s'ka. Të gjithat, pavarësisht. Në Elbasan, në tregjet e frutaperimeve gjen më së shumti produkte të huaja. Aktualisht dominon qepa e importit, kryesisht ajo e ardhur nga Holanda.